Zoti Qipa, si ishte për ju ky sezon? Ky sezon në fakt vazhdon të jetë shumë i mirë si sezon. Është një sezon ku ndodh fenomeni i cili ka ndodhur prej dekadash. Kur një dalg turistike e cila hyn për herë të parë në territorin shqiptar e fillon nga Saranda. Pastaj kjo dalg vazhdon me Durrësin e mbon me Vlorën. Ky fenomen ka ndodhur edhe si jetë, sidomos me tregun italian. Është e çuditshme, në fakt ne nuk kemi marrë masa të kësaj natyre që kemi flukse të kësaj natyre, por gjithsesi po e përballojmë mirë, pasi tregu italian është tregu i cili dominon si vjet Sarandën. Janë mosha të reja, sidomos çifte, madje edhe një realitet por formë shakaje lidhet edhe vetëm me vetë napolitanët, të cilët thonë ishte Napoli bosh dhe me duam se ku ka shkuar, po se përfundimi jetëm Sarandë të gjithë. Dhe kjo është vërtet, është nëse vërtet. Nëse do të vini sot në Sarandë, do të shikoni që auditoria është plotë.